Këtë vit, revista Gjuar Shqipe, organi Institutit Albanologjik, shënon 42 vjet që botohet. Deri më tani janë botuar afër 90 numra. Revista filloi të botohej 10 vjet pas Kongresit të Drejtshkrimit për të bërë tribun e rëndësishme për gjuhën standarde Shqipe. Veprimtaria shkencore e Institutit Albanologjik paraqitet në revista shkencore Gjurmime Albanologjike, seria e shkencave filologjike dhe Gjuha Shqipe. Për të biseduar më shumë rreth revistave, Gjuha Shqipe, Gjurmime Albanologjike dhe revistave të tjera shkencore, në studio kemi Faton Krasniqin, sekretari redaksis. Përshëndetje, zotri Krasniqi. Përshëndetje. Ju jeni edhe redaktor, jeni edhe organizuar dhe të gjitha këto revista që janë... Po. Një numër i mirë që na vjen, do të thotë, nga Instituti Albanologjik, janë, do të thotë, kalojnë përmes juve. Sa i përket prezantimit, tem, unë jam redaktor tani revistës Gjuha Shqipe, kam qenë deri në vitin 2023 sekretari revistës Gjuha Shqipe, dhe tani jam sekretari revistës Gjurmime Albanologjike. Pas të, si që po e shini këtu, ne kemi sjell disa revista që janë në pronsi dhe botohen nga Instituti Albanologjik i Prishtinës. E kemi revistën Gjuha Shqipe që del 3 herë në vit, çdo 4 muaj del nga një numër, Gjurmime Albanologjike që del një herë në vit, dhe Kumtime Gjusore që del një herë në vit, dhe kemi Albanologjia, revista Albanologjia që janë gjitha punime studimore të konferencës shkencore që mbahet një herë në vit në Institutin Albanologjik të Prishtinës, si dhe kemi revistën vjetare ku jemi bashkëpërgatitës me Valon Shkodrën dhe Nuridin Ahmetin. Te revista vjetare për mblidhen gjitha aktivitetet, gjitha punët studimore, kërkimore, shkencore të punonjësve të Institutit Albanologjik. Institutit për një vit, vjetore. Po, për një vit vjetore ku përmblidhen gjitha aktivitetet e degës së gjuhësisë, të degës letërsisë, të etnologjisë dhe të folklorit. Filloj me gjuhën shqipe se këto tria nuk i përmenda. Po. Nuk e kam ditë, do të tash unë njoftuam. Me gjuhën shqipe na trego si funksionon redaksia, si zgjedhën çka duhet botohet. Ju e bët një hyrje të mirë, një prezentim të mirë prej kur ka filluar në vitin 1982 dhe deri në vitin 2024 kjo revistë ka funksionuar. Në fillim ka dalë nga një numër dhe pastaj ka filluar të dalin tre numra brenda viti. Në disa vite nuk ka dalë për shkak të probleme politike dhe ka qenë e pamundshme që të botohej revista dhe dikur fillon. Nga pas lufta, do më thonë, fillon të del nga tre numra në vetë, dhe si funksionon pyetja ishte si funksionon redaksia. Redaksia funksionon në mënyrë të regullt, organet e redaksis zgjidhen çdo 4 vit, dhe tash të antar të revistës Gjuha Shqipe, është kryeredaktor Abdurahim Majuni, është Shpres Ismaili, Afrdit Abdullau dhe sekretare e redaksis është Adelin Selmani. Sa i përket mbledhjeve të redaksisë së revistës, ato mbahen mbledhje 2 javore ose 1 mujore varësisht prej punëve dhe proceseve të cilat i kemi ne si degë gjuhësisë dhe si redaksi. Mblidhen punimet, bëhet hapja zyrtare, i njoftojmë të gjithë profesorët, albanologët, të gjithë ata që merren me albanologji, që të dërgojnë punimet e tyre studimore. Revista ka disa rubrika, ka rubrikën e punimeve studimore, e ka nekrologjin in memoriam, e ka recensionet, rubrikën e recensioneve dhe kritikave. Gjitha këto rubrika funksionojnë mjaft mirë, çdo herë studiuesit albanologët nga gjitha trujet shqiptare dërgojnë punimet e tyre dhe tani në këtë muaj, në muajin e ardhshëm, do thotë do ta nxjerrim edhe numrin e parë të revistës Gjuha Shqipe për vitin 2024. Kush boton dhe sa botojnë? Unë me sa e kam parë në një kronologji, në një bibliografi të revistës të Gjuhës Shqipe, që është botuar nga Abdurahim Majuni, nuk ka albanolog nga trujet shqiptare i cili nuk ka botuar në revistën Gjuha Shqipe dhe në Gjurmime Albanologjike, ose ka publikuar ndonjë punim studimor, ndonjë nekrologji, recension, kritikë e tjerë, sepse ne si gjutar jemi një komunitet i vogël e njohim njëri tjetër në gjitha trujet shqiptare dhe për gjithë është dera e hapër që të botuaj në këtë revistë dhe kemi një numër të madh të studiuesve, edhe të huaj që ne i quajmë bashkëpunëtor të jashtëm, edhe të branshën që në vazhdimsi trajtojnë problematika, punime studimore nga fusha të ndryshme si nga
sociolinguistika, kultura e gjuhës, morfologjia, onomastika. Dhe gjitha ato në gjuhën shqipe, në revistën Gjuha Shqipe, po, se kjo është një revistë praktike që i kushtohet kulturës së gjuhës, drejtshkrimit, po në kuadër të kësaj ne marrim dhe pranojmë edhe punime të fushave tjera që kanë të bëjnë me morfologjinë, me onomastikën, me leksikologjinë, me semantikën. Dhe sa i përket funksionit... To edhe për studenta, dhe të gjuhës shqipe munden t'jenë... Sa i përket revistës Gjuha Shqipe dhe revista Gjurmime Albanologjike janë dy revistat më të lexuar dhe revistat më kredibile shkencore në Republikën e Kosovës dhe jo vetëm, dhe në rajon. Sepse shumë studiues, doktorantë që janë në Universitetin e Prishtinës, Tetovës apo në universitete të tjera, revista Gjurmime Albanologjike është e indeksuar në platformën CEOL dhe këtu i botojnë për arsye se atyre u duhen pikë për të vazhduar tutje, për të doktoruar. Sa i përket studentëve, nuk ka qenë një praktikë edhe më hershme edhe tani që të botojnë studentët sepse ata janë në fazë. Jo, mendova ti kanë në tavolinat e tyre. Po, i kanë në tavolinat e tyre, gjithmonë i marrin. Kurse zakonisht botimet i bëjnë ata që merren që janë në studime postdiplomike, master dhe të doktorate, sepse arrin një nivel të kënaqshëm të botimit, të punimit studimor dhe kështu ne pranojmë, sistemojmë, redaktojmë aty ku ka nevojë të lekturohen, të recenzohen dhe pastaj marrin rrugën deri te botimi final. Dhe çfarë ka brenda bibliografi? Sigurisht disa. Nëse flasim për revistën Gjuha Shqipe, kjo ka disa rubrika të veçanta. Pjesa e parë mund të jetë një hyrje e ndonjë e shefit të degës, mund të jetë ndonjë hyrje drejtorit për një konferencë që është mbajtur apo është mbajtur para disa viteve të tjera, pastaj kemi punime studimore, recensionet, kritika, nekrologjinë, memoriam dhe kështu. Kur jemi te revista Gjurmime Albanologjike, ku jam unë sekretari i revistës Gjurmime Albanologjike, kemi një redaksi të re, redaktori është Fadil Grajçevci, është Meliza Krasnisi redaktore, është Adelo Lluri nga dega e letërsisë, si dhe nga dega e gjuhësisë dy punëtorë të vyeshëm si Digashi dhe Vjosa Osmani, të cilët përgatiten me marrjen e punimeve, me shpalljen e ftesës për të dërguar punimet dhe gjithashtu nuk dua të harroj sepse këtu kemi një Chen Fenhua, që është redaktore revistës, dhe kemi Ruslana Rustova Beleri, që është redaktore e revistës Gjurmime Albanologjike. Dhe mbeta bërë se edhe të revista Gjuha Shqipe, kemi dy bashkëpunëtorë të jashtëm që janë redaktorë të revistës Berton Sulejmani nga Universiteti i Tiranës dhe nga Universiteti i Shkupit dhe Tetovës, dhe kemi Emil Lafin nga Universiteti i Tiranës. Tash, pak ma herët përmend edhe keni nga Kina, nga Rusia, nga Gjermania, në cilin revist i publikoni? Kur flasim për gjitha këto revista, si revist me vjetër është revista Gjurmime Albanologjike, revista e parë shkencore që fillon në vitin 1968, e kemi revistën Gjuha Shqipe, revist praktikumit të gjusor, që e ka nismin e saj fillesën e saj në vitin 1982, dhe revist me re e shkumtime gjusore, që do dali numre i 4 tani, është revist e re, dhe java albanologjis, do më thonë, fillon që nga pas lufta, që nga vite pas lufta, të mbahen konferenca shkencore dhe është emërtuar si e tillë albanologjia, ku gjitha punime studimore të konferencave tona publikohen këto. Kur tham se kush botojnë, nëse marrim një kronologji për të dy revistat po flas, nga 68-a të Gjurmime Albanologjike, revista Gjuha Shqipe kanë botuar shumë, gjerman, italian, hungarez, slovak, çek, serb, maqedon, po unë do të veçoja Wilfred Fidlerin si nga albanologët më të shquar, Nehringun, asistentin e ti që vitin e kaluar, mori pjesë dhe është i botuar punimi i ti këtë vetë, Chen Fenhua, e kemi Oda Buholcin, Francesco Altimarin, Aleksandr Novikun, Trifon Pavlovicin, Vaslav Qimovskin, Leonardo Savioja, Antonio Bellusi, Dubrovko Shkiljan, Ke Jungin, Kume Jakovskin, Robert Shfarcin, Nikola Rashicin, që në vazhdimësi kanë botuar shkrimet e tyre në këto revista. Unë mos t'i përmendur gjithë. Pak po m'intereson si gazetare, çka sollen ata? Ata kryesisht e trajtojnë leksikon, problemet leksikore, besoj problemet të fushës e morfologjisë, të semantikës, të dialektologjisë, grumbullojnë materialet të ndajshtësimit, të fjalëformimit, e rrëtjertir, bëjnë krahasime, po e marrin shembull mes gjuhës gjermane dhe gjuhës shqipe, apo krahasime mes shqipes dhe slavishtes, dhe janë punime shumë e vlerë. Për arsye se ata albanologjinë shohin nga një këndvështrim tjetër, dhe ndoshta jo si ne, por ata i testojnë, këto vlerësime, këto punime studimore, trajtojnë tematika dhe sjellin përfundime që janë të rëndësishme për albanologjinë në përgjithësi. Po, se me siguri ata e njohin shumë mirë gjuhën e tyre, mandej din ti bëjnë këto paralele. Nëse flasim për Wilfred Fidlerin ose asistentin e tij,
mund të them që ata janë të shkëlqyer të albanologjisë, jo vetëm të albanologjisë, të gjuhësisë, të gjuhës shqipe, po ata njohin edhe kulturën, edhe etnosin, edhe muzikën, muzikologjinë e tjerë e tjerë. Gjithashtu, derisa futen e krahasime, po e marrin shembull me gjuhës shqipe dhe gjuhës slave, ata njohin të mira të slavishtes. Kur themi të slavishtes, jo vetëm të slave të jugut, po të lindjes dhe të perëndimit, sepse njohin edhe çekishtën, polonishtën, serbishtën, kroatishtën dhe kështu e kanë më të lehtë që të cilin përfundime, cilin elemente të rëndësishme ndoshta për cilat ne nuk kemi pasur njohuri ose kemi pasur njohuri sipërfaqësore. Po e pasuroj kanë edhe prej këndvështrimeve të tyre profesionale. Flasim pak për Institutin Albanologjik. Po. Si jeni me mbështetje në buxhet? Sa i përket ne jemi të kënaqur, nuk kemi probleme, nuk kemi vështirësi sepse të gjitha degët e Institutit Albanologjik janë funksionale. Çdo deg i ka plan programet e veta, i ka planet e veta, i bëton monografit, i nxjerr revistat, marrin pjesë në konferenca të ndryshme shkencore, ku pothuajse kemi edhe obligative pjesëmarrje në konferenca të ndryshme shkencore. Sa i përket financimit, siç e parashtruat pyetjen, ne nuk kemi vështirësi në nxjerrjen e botimit të revistave, sepse kjo çështje është e zgjidhur. Për shembull, të gjitha mjetet janë të ndara për revistën vjetare, për kumtime gjuhësore, gjërmime albanologjike, revista Gjuha Shqipe, dhe për gjitha monografit që botohen në përdeg të caktuara. Ne nuk kemi probleme të tilla, thjesht na duhet të punojmë që të nxjerrim monografi, të nxjerrim revistat me kohë dhe deri më tani nuk kemi pasur asnjë vështirësi as financiare i përket botimit të revisa, sepse për anën tjera teknike mund të dhe të kemi, po flasim për anën profesionale. Çdo pun ka shkuar si pas plan programit, çdo deg i ka përmbyllur me sukses në... Është mbulusi duhet. Është mbulusi duhet. Dhe degt, po i përmend, dega juaj për vitin 2024, çfarë ka planifikuar? Ne për vitin 2024 tani po juftoj këtu që në muajin prill ne kemi një konferencë shumë të rëndësishme për një gjutar Jup Kastratin, një profesor, një shkodran, emblematik i albanologjisë dhe i bibliografisë, cilin do të organizojmë në fund të prillit, për datën do të mendojmë diku 25 ose 26 prill etj. Dhe pas kësaj e kemi javën e albanologjisë, që do ta mbajmë në muajin qershor, dhe planet tona, secili nga 8 antarët e degës së gjuhësisë, ne i kemi plan programet tona për një vit e dimë se ku do të marrim pjesë, çfarë do të marrim, çfarë do të bëtojmë, çfarë tematika do të trajtojmë, kështu që ne do të marrim në Universitetin e Tetovës, e Shkupit Nën Tereza. Do të merrni pjesë. Do të merrem pjesë gjithmonë në Tiranë dhe tani më që ka ndodhur liberalizimi i vizave, do ta shohim me mundësi sepse kemi disa ftesa për disa studiues të caktuar që të marrin pjesë në disa shtete evropiane. Unë mendoj që do të kemi shumë përparësi dhe shumë mundësi që të paraqitim edhe në qytete dhe shtete evropiane me punët tona, me obligimet tona profesionale, me studimet tona, që ta shohin se edhe ne dimë të punojmë, dimë të studiojmë dhe jemi të gatshëm të paraqitim. Kemi edhe punime, kemi çfarë të tregojmë. Faleminderit zotri Krasniqi që ishit, do të thotë sepse neve na kanë kaluar minutat për këtë intervistë. Paksa folëm, ka shumë për të folur, me siguri. Po, do t'ju kemi sërish në edicionet radhës. Shumë falenderit për ftesën, ju vë shëndet e suksese. Falenderit.